Nuk muaj me paramendu si mundet një njeri 25 vjeçar në dëgjon muzikë të lava. S'ma kap logika. Me të vërtet, nuk muaj me paramendu. E ka një lloj adrenaline. E, kom me të morë një notë. Qështë një shia. Kom me të morë një notë. Regjia e kaloj edhe dhe në përsërit e fotoja. Del një foto tjetër dhe në tjetër. Kom me të morë një natë me veti. Ku? Orhan. Ku? Kom me të abo surprizë. Kur e këtë ditë linjen? Kret bota e feston ditë linjen teme. Në qëfar date e paske? Unë po të tregoj, kret bota. Me 31 janar. Me 31 dhjetar. Një janar. Me një janar. Dashë me thonë njëshin. Në thashë njëshin. Me një janar e paske ditë linjen. Me një janar, unë edhe ti e profesori në Ledorën. Po. Bashë me drejtorin që në Ledorën, unë edhe ti, kjo i Titove, sos, pi Titove. Edhe bashkë, këna me shku edhe me erni se qëfar adrenaline që është tërshethe trupi shoki jem, e që është kom me e parë honin të nëzirë kuletën prej qitë. E të ishtu i të fronga Orhanën Ibrahimi, të i thonë, o, në le duar në Orhanë, tani, e haraj betimin këtë, të i thonë, Orhanën. Qofse unë të thonë ty se Orhanë Ibrahimi s'ka shku ala në diskotektin, më shef mu, ku e rriti për djali mirë. S'ki shansë. Po të thomë që nuk ki shansë. Asë në diskotekë si e shuat? Jo. Pse, Oran? Pengon mua jo, ka pengu mu vendi. Edhe ku nge qenë i rritë ka pengu? Po, më kam pengu gjithmonë. Nuk e di pse, jam rritë me kolektiv, me shoqni, cila ka ndëgju gjithmonë rock, blues, edhe kemi mundu me shku në aparato lokale, ku ka kësi loj muzike, edhe disco. Shëshri shqiptare apo zvicrane? Shqiptare, Macedone, zvicrane. Sot të kësa dite, unë e shkojnë për koncertet lojlojshme. Pra, asë jërës ke qenë diskotek një hitëm? Ja. Asë kur ke qenë në të lëshem? Hiq. Asë jërë i të më thonë? Amo hiq. Sa vjeçar je martu, vla? 26. Den, mosh 26 vjeçar, si s'ke gjallë kur? Ja. Diskotek, jo. Diskotek, jo. Në për koncerte, po. Lokale muzikore, ku ka muzik, live, rock, kam shku. Edhe kam gëndu vetë në për ato lokale. Shumë interesant, bravo. Kongët që bënë, janë cover apo kje edhe kongë tua? Jo, cover nuk di me bëne. A, janë tua gjitha? Ja, une, adin qëka është ma interesant, se me ata që kam bashkëpunu, është e njëjta mënyrë. Na, une, kërë kam fillu akordet e para me gitarës, me mshu, kanë dalë kongët mija.